Turqia duket se do tjetë përfundimisht partneri strategjik i Shqipërisë në qeverisjen e kryeministrit Rama. Ky fakt është konfirmuar sot edhe gjatë një takimi që kreu i qeverisë shqiptare ka patur me presidentin turk Abdullah Gül. Takimi me zdretuesve më të lartë të shtetit shqiptar dhe ati turk është realizuar gjatë punimeve të seksionit 68 të asamblesë përgjithshme parlamentare të OKB-s. Pas takimit, Rama bëri të ditur se ka biseduar me presidentin Gül për ndihmat që qeveria turke mund të japë për përmirësimin e sistemit shëndetësor në vendin tonë. Nga ana tjetër, presidenti turk e përgëzoi Edi Ramën për fitoren e zgjedhjeve dhe krijimin e qeverisë re. Presidenti Gül dhe kryeministri Rama biseduan edhe për nxitjen e mëtejshme të marrëdhënieve tregtare mes Shqipërisë dhe Turqisë. Një vëmendje të posaçme në këtë takim pati gjithashtu edhe ndihma shumë planëshe që qeveria turke mund t'i jap vendin tonë duke u fokusuar në drejtimin social. Po gjatë ditës së sot me kreu i qeverisë shqiptare është takuar edhe me presidentin e Bullgarisë Rosen Plevlenjev, presidentin e Kroacisë Ivo Josipović, kryeministrin e Malit Özdemir Gjukanović dhe drejtoren e përgjithshme të PNUD-it Helen Clark. Në takimet e veçanta të zhvilluara me presidentin e Kroacisë dhe Bullgarisë, të dy vende anëtare të Bashkimit Evropian, bisedimet u përqendruan më shumë në rrugën evropiane të Shqipërisë, ku dy presidentët, Josipović dhe Plevlenjev, e siguruan kryeministrin Rama për mbështetjen e plotë që këto dy vende do t'i japin Shqipërisë në marrjen e statusit të vendit kandidat të BE-s. Ndërkohë, takimi kryeministrit Rama me homologun e tij Malazez Gjukanović u përqendrua në bashkëpunimin rajonal në mënyrë të veçantë në dy fusha. Atë të studimit të mundësisë për degëzimin e rrjetit të TAP drejt Kosovës dhe Malit të Zi, si edhe krijimin e një projekti të përbashkët për ndërtimin e një autostrade që do të kalonte nga Kroacia drejt Malit të Zi dhe Shqipërisë për të lidhur Bregdetin Adriatik me atë jon. Kryeministri i vendit Edi Rama prej disa ditësh merr pjesë në punimet e asamblesë parlamentare të OKB-s në New York.